Po, mirëmëngjes, mirëmëngjes. Kishe pronë për të shitur? Jo, jo. Këtë po më thoj që parë, kishe pronë. Mirëmëngjes, kam vetratat. Kam kolegun. Vetratat e xhamave. Unë jam pronë lëçme. Pronë lëçme. Nuk e din nëse Luan Broker, siç preferon të quhet, shet nga këto gjërat, por ai shet prona makina në mënyrën më karizmatike të mundshme. Po emisione, shet emisione. Emisione? Akoma si kam marrë dorë, por i ta prezantojmë. Mirëmëngjes Luan dhe mirë se erdhe në programin ton. Mirëmëngjes, mirë se u gjeta, edhe më mirë u gjet. Gjetësha. Oh, të lumt goja. Faleminderit shumë. Dita jote nis i veshur kështu me këmisha, kollare, se me të drejtë një shitës i parë që shoh të veshur kaq serioz. Që në mëngjes. Që në mëngjes. Po mirë, ai është. Po po. Hm? Është stili im i preferuar nga nusja ime. Nusja jote? E përshëndesim edhe bashkëshortin, e përshëndesim. E përshëndesim, ja ke. Faleminderit. Ndjer kafe sot se dje kur po flisim the që ishe një bashort ideal, ha? Bëje kafe ti, i thoje të dua dy herë në ditë. Pa tjetër s'ka. Ne kam një nuse për asret. Ashtu? Sa vjet keni me bashortin tuaj? 40. 40 vjet dhe dy herë në ditë i thua të dua? Do një herë dhe ma tjetër. Varet nga programi i cili pason pas orës 12. Luan, me të drejtën, bashortja juaj duket pak e egër se e kemi parë në disa intervista tjera edhe apo e keni gjetur gjuhën tuaj për bashkët. Nuk mund të quhet e egër, mund të quhet e disiplinuar, karieriste, po? Ambicioze, aha. Dhe magjistre me PhD. Po, ajo po, njëhet. Do ta keni parë në disa deklarata që ka dhënë, është zonja Iqbale, ha? Po. Është bashortja juaj, dhe që bëni një çift të përkryer bashk. Po, po. Okej, dhe këtë drejtë që i thoni të dua dy herë në ditë edhe që jini një bashort perfekt. Kemi problem me linjën apo jo? Nuk e di nëse na dëgjon. Jo, do të thoshte të dua kurrë për herë të parë sot edhe gati. Juve kur i thoni bashkëshortëve tuaj tua, apo le ta diskutojmë pastaj. Jo, jemi me profesionet që kemi, unë çojmë herët në mëngjes me natë dhe kthehem në shtëpi me natë. Por kemi filluar të shkëmbejmë emailë. Juve? Unë janë shuqyr, kanë dalë këto emotikone, të zemrat. Ja, okay. Ato janë okay. Një gishtë kështu fap, okay. Që janë një zemrë. Shiko, okay. Është shumë interesant, Luan, fakti që ju keni zgjedhur pra këtë profesion, se me siguri duhet keni pas një formim tjetër, arsimor, apo jo. A tregoni pak për vetën tuaj, me pak fjalë. Lindur 65, i kam 58 vite, shkollën e fillore në Prizren, të mesmen jashtë Kosovë, i martuar, disa fmi, i lumtur, tentoj me qenë i lumtur, i dëshpruar pak në sisteme të cilat janë, unë i thras, pra i interesojnë vetëm vota, pastaj një mujtë të lusin, 4 vjetë të këpusin. Okay. Shiko, po dalojmë një loj të folur e me rim, mosë rima jote është jo, është filozofike. Është filozofike. Por, me sa shoh, jeni dhe i lidhur, jeni besimtar, do më thonë, jeni njëri që keni dhe botë pasur shpirtrore, me sa e kuptoj këtë gjë, të paktën me aj sa kemi ledzu, dhe jemi tash, dhe më. Por, ndërko, jeni dhe broker, nuk ka një loj kontradikcioni këtu në këtë mes? Jo, nuk ka, sepse unë e përreprezentoj malin, ja pra kjo është mali, dhe kjo është lapsi, edhe thëmë lapsi ju duhet për me shkrujt, për me nënvizu, për me mos me haru diçka ju ndihmon, urnoni, ja ku e keni 5 euro, 2 euro, 1 euro, 10 cent, nuk ka këtu gjë mas në thes, pra shtëpia shihet, letra shihen, shkojmë të noteri e qesim në emrin të juj, shkojmë e pagunin në bank edhe goodbye Charlie. Mirë. Me sa vëre, do më ke një mënyrë prezentimi goxha ekstravagante. Ekstravagante dhe, do të thoja, në thonjë za të çmendur, sepse njës nga disa situata tjera, deri të përfundimi i prezentimit banesës. Për shembull, disa video tjera është në një makinë që nxjerr tym, fishek zjarre, brenda në makinë, ja, jemi duke parë videon. Idejt kush ua jep për prezentimin e banesave? Disa i shohë ndër, disa më shtu inspirohem nga
kjo situatë, ajo situatë, kam disa batuta autoktone të cilat janë inspirim nga jeta e përditshme. Në ëndër, po çfarë ju dalin? Po më del diçka që duhet me bosh ka ëndër. Shoh ëndër diçka që ka ndodhur sot, apo si duhet me bo. Inspirohem, e shkruj gjithmonë. Në çdo dhomë kam lapsin dhe letrën, dy lëja, lapsi letra, edhe shkruj. Ideja është aty për aty, tak, po se kape heci. Tani, kjo që ka shumë interesante, sepse në një farë mënyrë për çdo pronë që ju shisni, që ka një skenar në vete. Po. Nuk e dini se shpite kinemas kanë interes të veçantë për ty. Unë jam i gatshëm për me punu, nuk reklamoj alkoholin dhe masajën, masajën sepse ka degraduar dhe është kthyer në prostitucion, po flasë për Kosovën, në Shqipëri nuk e di. Njësoj. Për tjera qanat, pra i punoj, i reklamoj klinika dentare, keni në Shqipëri kam të vetura që i bin nga Koreja, i kam reklamuar, qështu. Dhe ke sukses. Se jetohet edhe na i dit. Sukses ka patur? Po. Për diri sa vazhdojnë një të mund? Suksesin e kena përgjithësi, obligim dhe detyrë. Normal që ka suksese, se nuk ju marrin njerëzit me telefon, me celular, nuk ju thirin, kanë gjithësi që ka suksese. Jam interesun të marrë një firë matë madhe për reklama, të koncentrohem, sepse janë i qikë edhe vjetët në pytje, edhe Parkinsonin e kam, ashtu që kam dëshirë me u koncentru një firme që të dha pak mundet me qenë ma serioze, e që dha din me vlerësu këtë stilin tim i që dhe është prezentativo humoristik me qujtë ashtu, edhe është i shikushëm edhe prej 7 dheri 77 vite, pra nuk është diçka për një... Po, po. Jo, këdhe drejtë, edhe efektet televizive i paske e go gjatë veçanta. Po, nuk i bën vetëm, por të kryuar një ide pak më të qartë, le t'i shohim video dhe dua të ndalim pikërisht e videot me fishek zjarë. Dhe këtë rikthehemi prapë. Hajde respekte, inshallah për hajre, trashigohen gjithë kushe. Vëmendje për ata të cilë dojnë me bo fabrika, shkolla, tjera parking për kamiona, pregoni tjerve, boni share, boni follow, boni like, ju presim, thirni, kur të doni, kur të keni qef, thirni. Vinitem në Prishtin, përbal ambasadës austriane. Êshtë për mësli... Për dy klinikën, jo këpulcat. Doktor, jam në zimon për proteza. Ade, për aer, për aer. E që dhe pak, kemi tuar për Zvicër, ha? Po, një gati rezervoni reklamat, i kemi disa në përkejt Zvicërën. Pra, tu është troli. Viceni është atje. Jo, kurios ka, këj dizel turbo, dy turbo i ka, shpia në shqitje, po borin e ka 500 metra katëror 5 ari, shtëpia është 2 katëshe 250 metra katëror, me qmim promocional, 134.000 euro. A, janë ide fantastike. Shku është e po gati, dhe më thënë, janë vetë ndro shpinë që kemi tu. Vetë me një gjë që nuk e kuptoj, po që vëresi karakteristikë e gjithë promocionit është tymi. Duhet bësh tymë me ngjyrat ndryshme. Po, pse kjo zjedhi, Luan? Dhe kusht i bën videot? Kusht është pasteje? Pasteje është ideja ime, dëshira ime, sukë... Shtashuria për sukses, suksesin e kena përgjithsi obligim dhe detyr, pas taj qa po ti dikimi i ligjeratave, unë i flas 5 gjuhë dhe
në gjojt një gjerata për motivim, work hard, dream big, never give up, është një prej asi, prej... është këngë Peter Gabriel. I përbesi, haroj emrat, unë jam pak kështu, pas taj ki, jam që ditë gjithmonë, një Michael Jackson, përshamo, e ka këngën, Say Mama Sam, Michael Sam, e thot 53 herë në këngë, një Piro Qakua në të thot, thuaj mama, Piro është djali ytë në të thot 53 herë, as kush nuk do t'ja dëgjon këngën. Pra, është veta jo fuqia plasuse, është me randësi. Po pse gjete Piro Qakun për krahasim? E dua Piro Qakun, e simpatizoj e... Ta ka krak ju thuj e edhe era, e tjera, e tjera. Po, po, e kam të qartë. Dëgjova fjalën Parkinson, por edhe në bisedë me ty, edhe në video që pash, nuk dalloj në shenjë të dukshme të Parkinsonit. Po, në dorë kam dridhje, unë i piri ilaqet regullisht, janë tre ilaqe për këtë hormonin, si u thirë taj, ja kam arruem. Që të bëme... Dopamin. Dopamin. Dopamin i cili kontrolon lëvizjet e pa dëshiruara të muskujve cilindrik. Pra fillon në dorën e djathtë, jo në dorën e majtë. Dorën e djathtë vazhdon komën e djathtë, koma e majtë, koma e djathtë edhe në gjuhë mas fundit. Sa ko ka që të shfaqur kjo? Po e kam që 3 vite, më është shfaqur në moment nga një stres, për ndryshe bëhet prej pirjes ujë të pusit të bunarit, bëhet prej ramjeve, për shumë bokserat Muhammed Ali e ka pas nga ramjet në kokë. Po, po. Edhe tymi ndikon për keq. Ndikon tymi. Edhe tymërat. Tymërat, a? Ju më herët e një marë dhe me sport, në base ndikon, është shfaqur ta një vonë prej sportit? Gjudoja nuk ka ramje, gjumja ka vetëm herdje. A, ju keni qenë gjudist, ju keni qenë gjudist. Po. Me jetë prej një stresit malë të shfaqur në Parkinsonit, pak të në këshu me ndonë ju, mund të nga të regosh do të burimin e stresit në qofë se nuk futem i njetën tënde private? Po, nuk isha pas shumë dëshirë, po vetëm për të regoj që përkone pandemis, kam qeni smur një avë, po dy ditë e fundit kam pas nga 5-6 shisha, 8 shisha serum kam marë, edhe nuk ndimon të kur qa kësi vakcina nuk ka marë, shringa vakcin nuk ka marë, por isha edhe atërën TikTok, i pësha ligjerata për motivim, edhe nga një komunikim që e kam pas me disa veta në live, më thanë, masi nuk je mirë, ma je pa adresën të adrëgoj një ilaçta, do të apish gjysë gote edhe gjysë gote qumësht. E përziva e piva për 15 minuta kam qenë shumë mirë. Ja preferova edhe djalit tim, po aj nuk deshti ta përshkoj, po pushoj dishka koka për më dhemë. Mas gjysore shku me gjetëm të vdekur. Momentin që elshova në varë, hupa vedijen edhe filloj me mu... Pastaj uzgjova në spitalë edhe prej atërit e kam Parkinsoni. I, pas keni pësu një humbje shumë të madhe. Dishë një mërë shpare të... Medika që e në fotografën të vërtet shumë një orë në Kosovë, dhe më humbje të rëndice. Por... Me gjitha të ke pas kurajo, me vazhdu, i edhe vazhdo? Atë sa dojë të thoja. Dhe më të gjesh forësë të vazhdojsh, të regonë që je njeri fort, njeri me karakter. Edhe ju dhe bashortja juaj. Unë e besoj që po që se njeri vendos të jetë i qiltër, i sinqert, i dashuruar në popull, në njerës, si një kryes kulminante, hynjore, apo e natyres, atëre do të ketë një bumerang për një jetë të lumëtur. E keni gjetur shkakun sepse ndroj jetë? Po, qka po di të shumë, unë e di që është, a i ka pasë dhe aritmija dhe prej femirisë, ashtu që s'kisha me folë ma te për nuk... Sepse është në gjithë dhe njerëzit... Do ndrojmë temë.
cila shitje të ka mbetur në mendje, domethënë në farë mënyrë edhe për vlerën, pa edhe për mënyrën se si ke shitur, po ndoshta edhe për blerësin, për profilit e tyre. Pra ke ndonjë shitje të veçantë këto kohëve të fundit flas, ndonjë objekt apo ndonjë një makinë. Nuk e di. Domethënë që të ka entuziazmuar e veçantë. Një shitje për një zojë që jeton prej 90 kilometra nga këtu, edhe vinte në qytet Prishtinës edhe nuk shkon, nuk kërkon ta e mjep lek, po njerëzit e dinin nga veshja. Edhe vjen një ditë edhe asistenti e thotë, hajde s'kemi tima, jo, jo, thash, mos e refuzo kërken, tire këtu, e tiri në zyre, ashtu e veshur, e palar, po më thotë mu, ti e ke një vajzë, duhet ta martoj me një vend të mirë, adi. Thash, po unë, o qëfar qaj, po pinë, aj qëfar do tha, pse më ke pranu, thash, po ti e njeri, qaj, pse mos me të pranu. Unë jam shizofrenë, tha, por në momente. U hapë mua beti, tha, du me bleni banes, po që numre në telefoni, thirë ma motrën në Zagreb, tha, unë jam kroate, tha. Kam qenë e martuar, apo kam pas një burë shqiptar, po më rafte, shtej, përpse s'kam bo fmi. Në realitet, ka qenë problemi të analizat të burë. Edhe unë bisedova me motrën e vetë, tha, bleja motrës ti me një dhome e kuzhinë, qitja në emrin tim, leket po t'i qoj me si për thënë ati, manigram. Manigram, po. Edhe të lutëm edhe mobilje, ta, mi bo, po thash të gjitha edhe faktura t'i apë edhe asi. Kjo ishte për mu interesant, ishte interesant, sepse... Dhe si transakcion ndodhi i plot, pas kur farë vështirësie? Përgjësie, unë e kam marë përgjësie. Jo, vështirësie, dhe më nuk pati... A, vështirësie, jo, ajo ishte te për modest, te falenderuse... E njoftova me nusën time, që apo ti ishte zoj, ta vetëm verës kam problem prej gjetsista, prej rafjeve të ndaja, ta kokën në dhem, ashtu... Ja mobilove... Ishte edhe i kësuar pëse e kam krypun, po ishte edhe i pikluar pëse po ndodhin kështu njerëzit, pëse kur martohën e marin ato si një thes për me ushtru boks. Po, tuk e jërzon ishtë drejtë. Kjo është mesaj shumë... Shumë i rëndësishëm. I vyrë dhe i rëndësishëm. Shiko, se më mbeti pak ajo e Michael Jacksonit. Nuk e di, si ishte ajo 53 herë? Se ima më thamë Michael Salmon, se ima më thamë Michael Salmon. Ai në fakt thot, I'm gonna say it one more time, I never give up. Pa e thot, ai shpejt, sa që në nga duke, sigur thot. Dhe këtë thjesht për ta ditër, me qenë se më thatë që kuptoni anglisht. Po nëse, të give up. Po, kërë shpejt, në gjojë mirë. Në regu, më mirë që se të gjovë se... është gjithmonë në give up, sepse e thadë Luana që është never give up. Edhe njerë që a thotë Michael Jackson i the? I'm gonna say it one more time, I'll never give up. I'll never give up. I'm gonna say it one more time, I'll never give up. A, sa vukë që dilë. Tjetër është kjo konga, kjo është e të peshë që reklamonë. E ka studiu, ka dhe një studim që e ka shkrujtë për Michael Jackson. Nëse unë vinë në Prishtinë dhe du me blej një imobiliare, si mund të takoj? Pra mund gjej, kolaj, e keni një profesi, një zyrë, një vendodhje? Po, që 17 vite e kam afër aliancës, aty e kam rrethin, ka vend ku mu parku makina, kom shiti njohë më njofin, kemi respekt, i respektoj, ashtu kam një jetë lumëtur për mu, me përshëndet diken, është jeta ime, është dashuria ime, është respekti ime, është zoti ime, pra, zoti më në mëson, mi dash njerëzit, mi respektu njerëzit, me e qenë të qiltër, mos mi gënyu. Aha. Qëko, ju keni shumë kotë lirë, tërko që shisë një prona edhe shkruani libra. Keni shkruar disa, ndërkohë pritën të botohen dhe 20 libra të tjerë. Është dhe shkrimtar, Luana. Është dhe shkrimtar. Si u del koha? Dhe sa libra pritën të botohen? Dhe 20, afërsisht. Jo, unë 20 i kam përgatit, 3 i kam botuar, janë libra që e kam arruar ti, kësha mujtë të në kamerë mi tregu. Ska i gjësë, i gjem në internet. Urna? I gjem në internet, pa problem, nuk ka problem. Kopertinat po, po këta të tjerë. Kam vendos në internet, nuk e dija mundën i mi gjë. Nëse nusja i ka vendos. Janë basna, pra që këtu i kemi libra, të është biblioteka. I ke shkrujt vetë gjitha do libra? Jo. Ka ledzuar. Po, që fjallë, jo. Okej. Këto,
vetëm asnjë protesta veç se to libra po s'po di ku i lën Rusia, Rusia. Nuk ka problem, nuk ka problem. Ndërkohë libra që unë mos u shqetëso, mos u shqetëso. Për çfarë librash janë? Ato libra që ju shkruani Luani, janë libra artistik apo libra motivimi? Motivimi janë për fëmijët, për shembull, sepse unë nga fëmia kam kuptu hapin e parë në tregti, fëmia më ka mësu që duhet me pas me qenë këmbgulës, nëse ju e merrni një nipçe, një nip, apo mbes në shitore, shkon e thot ma jepni çokoladë. Ju i thoni, jo, herën tjetër e sende, ajo e merë çokoladën, pasta ju ja merrni prej dorës e fillon me çaj, vala vitet në tokë, pra këto i kena pas çdo kush nga ne. Pra tendencios për me shqipë një shka. Shumë shumë edhe ato e kemi hu pas kohës, tu i da thonë prinderit, mo se kojshia ku me i qka thot, mo mos bon vëmendje, shif qa po bon ti e mjeri plak, je tu lac, ja shtu, je kështu, mos u merë me këto. Auto-ironia, auto-ironia që nga shumë lartë. Edhe diçka tjetër, dhe më dhe këto librat motivus që ju bëni, sa njerëz kanë motivu? Ke bërë një matje? Jo, nuk kam bërë. A, sa keqë. Kam të shtu nga nimi copa dhe i kam falë ato. Nuk libra nuk më shkon me shqipë. Në qëfë se një liber vlenë mesatarisht për 4 veta, i bihë 4.000, 5.000 veta të jenë të motivuar. Dhe pesoj keni edhe ndo një liber tjetër në dorë për botim, apo? Ka 17, 3 ka botu dhe 17 e në pa botuar. 17 janë presin dritën e botimit, ku me siguri... Shumë shpejt. Jeni gjysh? Jam gjysh. E kam nipin edhe e dua e respektoj e ka erën e ngjajshme të djalit tim të ndjerë, qa po di? Ju ka lënë një trashëgimi. Tani, Luan, kam një pyetje të fundi që kolegët e mi e thonë shpesh në studio me shaka, po duhet ta dim vërtësinë e kësaj deklarate. Zonja juaj para disa kohë është ta që ju lejonte të kishit dhe dy gra. E? Po. Si ka shkuar historia? Vetëm një grua? E ke zbatuar të porosit? Ka thënë të shi që është mbi 60 vjetë, se 30 vjetë. Jo, mëse shive shtu. Jo, ka ndodhë vitin 2000. Pra mas luftës, lufta ka marrë shumë mashkuj, zdi adini sistemin e sërve, në realitet s'ka qenë lufta, jo ka qenë genocid për luft, një duhen dy ushtri, sërbet nuk kanë luftu masë 1000 vjetë, që të mund kanë bëhë genocide, edhe ishte një preferenca saj, por nuk është ba, unë nuk kam qenë i inkuadru ma që shumë, parimisht jam i knashun me këtë grua që e kam zgjedhë vetë në jetën time. Ne themi njerë ose dujerë më burë, jo lidhje... Martesore? Ha? Si e the? Jo, ishte për lidhje martesore, nuk bëhet fjallë për aventura. Jo për aventura, për... Në fakt, me majtë 2 gradë, më thënë, është... Është e vështirë. Duhet tjetë e fërë. Nuk është e vështirë, kush donë mundot mi majtë, vetëm duhet me qeni drejtë, tendencios, punëtor, i hareshëm, poet nga pak. Asë njëri nga ne të dytë pak, në që jemi në studio, nuk i kemi këto karakteristika. Trathuar s'keni kurë, se bashkëshortja juaj po falë trathin. Ska nevojë. Kjo ka rëndësi. Mirë, Zoti Luan, falenderojmë shumë për këtë lidhje, për sinceritetin, për motivimin që për cjellë. O, kjo është shenja juaj, zemra, në çdo video, ose në fund, ose në fillim. Nuk e disi bëhet kjo, po... Jo, kjo është zemrë tjetër. Që kështu bëhet, kështu lidhi këto gjithë, të nga veti, të bashkon, Op, dretare, direkt, del direkt. Ja, pra të dolin. Ja, shi kolegu, shi sa regullt. Ku që ka zemër më të madhe? Me gjithë, falim derit shumë, Miru Pafshi, gjithë mirat. Falim derit, pat shumë suksese në gjithë shka që bën, dhe ndoshta në një minuar për një tjetër, një nga librat e tu do të nga bjerë me siguri, me siguri. Dhe do të bëj efekt. Më kam lexuar dy librat e Ermal Mamaqi, do të lexoj pa tjetër të dolin. I tregova kolegeve t'juja, është interesant, ku janë njerëzit me aftësit kufizuara, me siguri ju kanë tregu. Po, më nga tregosh diçka më te për ti? Jo, dje i kam ju tregova, zdi kush keni bisedu me mu, Matilda.
Matilda, po. Çe ka me... Pra, nëse toni sot kanë program, mbyllje të programit tre ditor, bojnë, kanë bo piktura njerës në qka në përkarotë. Në ka bërë një ftes. Njerës zëronisht i burë. Në ka bërë një ftes për qkuar në Kosovë, so, dhe... Ja një tjetër, ja një tjetër vlerë që i shton vlerë jashtëzakonisht. Zotë Luan, personalitet. Faleminderit Luan, gjithë mirë, përgjigjime. Fala nga shtëpia. Mirupafshim. Je shumë simpatik. Mirupafshim. Edhe një herë për ty tashti. I'm gonna say it one more time. I'm not gonna stop. Gonna say it one time. Gonna stop. I'm gonna stop. Po never give up. Nuk give up e tha ai, sepse kishte. A, dhe më dhe njerë, I'm gonna say it one more time, I'm not gonna stop. Ku është e me këtu, san? E, po, ashtu të ngëllon, pra, është si kolla që bojës. A, e, kuptoj. Kishtë bërë një studim për Michael Jacksonin? Kolegu, po. Ditën që ka vdekur Michael Jacksonin, ne kemi qenë në emision në radio. Emisioni bëra unë se kolegu qante. Dhe u qetësua, sepse në një moment caktuar e kujtua vdekja shokut veri. Au, kolegë, të sugjeroj të bësh libër dhe pse jo vitin tjetër të marrësh pjesë në Fjala Fest në Milano. Do flasim vetëm pas pak për edicionin e parë.